Mirë se erdhët edhe në një episod tjetër të Kosova Job Podcast. Sot e kam një musafir shumë të veçantë dhe po e nisim vitin me energji shumë të mirë, pasi që musafirit tim sot nuk i duhet shumë edhe më na bo me qesh, madje ka njëherë edhe me lot, por sot nuk e kemi këtu veç për aspektin e tij si aktor, por e kemi për të tregu një histori suksesit, e cila nuk ka qenë gjithmonë e drejtë, i ka pasur ato kthesat e veta, por megjithatë e ka bërë një transformim në mënyrën se si njerëzit punojnë, në mënyrën se si njerëzit shkëputën në fakt nga puna dhe kthehen me një energji shumë më të madhe. Është ky Lulzim Buqolli, aktor në teatr, në seriale të ndryshme, por edhe udhëheqësi Theta Interaktiv. Lul, na të kemi si mik të shtëpisë, po mirë se erdhe edhe këtu në podcast. Po si hina unë vetë mora kafen, unë i vashtirë, me pas një transformu pak zyrën. Unë se erdh vi në Kosova Job Nina, si në shpitam, për një me. Nashta vetë ju njerës ma krijoni qatë ndjesi, nëse na kena bashkëpunu që sa, edhe kuptohet Arionin është njeri fantastik, e kum po si i ndihmon krejve, e gjen e sheh dikon që ka vlerë edhe e suporton shumë, e çon njerëz përpara. Edhe nuk vjen rastisht se kuptohet kultura e një biznesi shumë ndikohet prej nalt. Faleminderit. Edhe na cilësojmë kështu si antar të stafit tonë, edhe sot podcasti ke ndoshta musafiri më i lehtë me prit edhe me aranzhu gjithçka. Luli, unë ju kom njoh më shumë nëpërmjet aktiviteteve të Theta Interaktiv, po shumica unë e di që të njohin më shumë si aktor. Tregon pak për fillet kur ka nisë me ti në zemër aktrimi. Ne. Po unë mirë që kum studiu aktrim se ato tjera s'dia kisha mujt mi çu në fund se më kon shumë temperament. Vazhdoj me qenë, kuptohet njëjtin nivel. Mu gjithë më ka interesu njeri, me kuptu njerin qysh mendon njeri, pse vepron në mënyrë caktume edhe si fëmijë. Ja ka nisë ketë për do kuklave që na i ka pru migja në aso kohë, në 90-tat. Edhe që ato kukla mas ne i kena kriju na lojna teatër, teatrin e kuklave në shtëpi. Mm -hmm. Ne ishim një perde në qësh dhomës ashtu. Edhe motra vllaznit edhe secili kishim ka një kukull dhe bëjshim rolin, e bëjsha regji. Edhe që aty ja ka nisë një farë lloj dashnije, ka njerë veç me pak sen mund me ndiku të njëri, po jam ndiku prej familjes migja, e di që ka lezu shumë stripa, stripa comic books, edhe unë ja vjedh shatinca, ka një herë në ona bëj kjesë bën milion me lezu se këto janë për të rritun, ka shumë dhunë. Po nona ka qenë edukatoreja jam e parë, kuptohet, si të krejt, veç nona e më e mirë. Edhe unë në atë lagjën ku kum jetu, Ju jeni prej? Unë jam prej, kam lind Prishtinë, mas në moshën 5, që ashtu diçka 6 vjeçare, jam shku në Kamenicë, edhe kemi jetu atje, të rinë mas në fakultet kam ardhur prap në Prishtinë. Po më ka përcjell që ajo si nevojë e kreativitetit. Në lagjën tem ku kum kriju situata që janë loj, ama çdo loj që e kemi bo në aso kohë, unë e kum transformu, e kum bo ndryshe. Edhe nëse kena lujt në aso kohë, kon kena lujt kile, unë e kum bo kile me top, mas nej s'm ka mjaftu, kum thonë kile me top me sy mshel, kile me top me sy mshel në ndërrasa, tani e kum shtu, e kum shtu, e kum shtu, te sa edin, ja kum rreziku në kujt jetën aty pak për fëmijëve, po në aso kohë na si na thy, se fleksibil. Po kështu që i na knaq, edhe gjithmonë kanë ardhur fëmijët e lagjës, më thonë, Lul, çfarë po bojna sot? Një farë mënyrë kum kriju një farë atmosfere që është interesante me imagjinatën e zhvillume si fëmijë, shumë ma zhvillume se tash po më duket. Të shkojmë na ka pak kështu të cungu. E qështu ja ka nisë kjo karriere jam dashnia për krijim, dashnia për aktrim, edhe me kriju situata imagjinare. Pak si im kon shumë obsesionu me filma vizatimor, edhe filma, është, po supozoj kjo prirje, mundet, sigurt vjen prej gjenetike, shkoj, po më duket shkoj ka dajt, ona artistike, kom dajt shumë funny, shumë kreativ, edhe ka baba jam dedikum, ata e qojnë te në fund, s'din mu nalë, do më thonë e kom një farë lloj bindje të babës, e kreativitetin kënej ka nana, e qaj kombinim po më duket ju dalë, se tek e fundit na jena gjys bab, gjys nan, mas nej fillon që ashtu, mas nej ti mundesh me u zhvillu në gjithçka. Dhe mandej në aktrim që e gjete veten, a ke aktrimi që e ke mendu ti, unë e kom përcjell kulturën dhe me qenë aktor mendoj që është goxha vështirë këtu në Kosovë. Nuk është që e shohin ashtë ajo ëndrra e... Po tash, unë e kom ditë që kom studiu aktrimin shumë herët, Se më ka tërheq ajo edhe më kanë thonë tjerët bëne bëne, edhe në shkollë të mesme class clown, zakonisht humoristi i klasës. E, po unë më konë gjithashtu i dhonën pas mësimit, më kanë interesu do landë caktume, edhe psikologjia. Edhe kur e marrë në Prishtinë, një ditën kur kum pas me u regjistru, desha me regjistru edhe aktrimin, po edhe psikologjinë në njëjtën kohë. Po vendosa veç aktrimin që me mujtë me shku në sigurt, mos me pas si kështu backup plan, shkova drejt në aktrim. Po unë paralelisht kur e kam studiu, kam fillu me studiu aktrimin, unë kam qenë edhe si trajner. Edhe ajo karrierë më ka përcjell ton kohën. Edhe gjysën e jetës unë kam pas aktrim, gjysën trajnime. Ja kam nisë shumë herët në trajnime si pjesëmarrës në PVQ e tjera 2000, në herë mas luftës. Tani në 2003 kam fillu si trajner edhe si isha i ri shumë, më me quajt veten nashta si lehtësuesi i procesit mësimor, edhe nuk e di çka kom bo, çfarë trajneri më kanë atëherë, e di, më thonë mirë, kreativ e tjera. Shpresoj më përmisu për atëherit. Po edhe aktrimin paralelisht në shfaqje, në teatr, edhe ju lidhë të dy bota. Se si trajner dhe si aktor të vynë qëto aftësit e buta, aftësit njerëzore, aftësi humane, është ta më mi qujtë, edhe mu kam përshtat shumë mirë. E mandej keni qenë një kohë dhe jashtë vendit për studime në Amerikë, çka keni mësuar atje, çka keni marrë prej atje? Po më dokën ma shumë kum mësu qatë mahallën tem, qysh më u gjinë në situata ndryshme se sa mas në Amerikë. Po, më kam qenë në Hawaii rastësisht, më kanë thirrë në telefon. Edhe unë kum, kum apliku në disa vene si trajner, edhe më thirrën në telefon, ja nisa në me fol, bëm muhabet me ata në gjuhën angleze, mendesha që po më thirrën për një kamp diku në Istok, as di ku ka qenë një kamp, edhe fol shashlir, po, ane, thash edhe një trajnim, po më thirrën me maj trajnime, 2006-ën. Në fund ma boni ai intervistuesi në telefon tha can you fly? Thash what do you mean? Tha po, tha you afraid of flights? Thash jo, jo, unë s'tutna nga fluturimi, po pse fluturim? Tha po, tha se mirë atëherë po më duket që je i përzgjedhur për me ardhë në Hawaii. Unë më thonë Hawaii, Vishim në qa u bo, më ka kujtu që ku më apliku në Hawaii. Tha atëherë aplikojsha gjithka, edhe ja nisa me këty në ajër. Ja nala diqysh se dia kom pas çfarë telefoni kon Nokia. Nokia. Farë gëzimi, fantastik. Po, po jetë totalisht transformim i përmenjershëm, më duket as në Shqipëni, su po ta ka në tërë atëherë. Drejtë në Hawaii. Për herë parë në aeroplan. Pa. Ja, ato shumë gjatë. Mas një atje kum punu si trajner, leadership trainer, ama atje kemi pas ma shumë si sfida grupore. Kanë ardhë pjesëmarrësit, njerëz të shkollave, njerëz të bankave, të rritun, fëmijë, familje, edhe kemi pas ashtu ka një javë ditë përvojë në ato shtëpitë tona drunit, pranë plazhës, me sfida drunit, me sfida i kena pas group challenge 1 and 2, sfida grupore 1 dhe 2, to një janë konë për toke që janë konë, i kena dhënë një sfidë edhe kena dhënë grupit zgjedhë tash këtë problem, ata e kanë mënu me zgjedhë, mas ne kena thënë, ok, çfarë sfida keni has, qysh ke bashkëpunimi, qysh po komunikoni me njëri tjetrin, ama u konë learn by doing, shumë veprim. Edhe qashtu një 2 vjet atje. Dikur në disa nivele u avansova, u bona si trajner i trajnerëve, edhe mas 2 vjetë aty ku marrë përvojë shumë se aty punoj shumë ekstrem. Ata amerikanë ishin ma të zi se gjerman, ka 14 orë në ditë pa nal hiq. Edhe po ka qenë vendi Hawaii, fantastik, shumë zheg. E tani u ktheva në Kosovë. E u habita, u ktheva në Kosovë, kom vazhdu me moj trajnime, po kom punu një kohë edhe në Eulex, mm -hmm. rastësisht për kthyes, rroga e madhe u mashtrova. Po kom punu gjithka unë si edukator, si trajner, po edhe edukimi jam tjetër ka qenë New York, New York University, që kjo ka qenë zhvillimi jam kështu pak ma kulminant, që kom kry masterin si learning artist apo teaching artist, ku një farë mënyre i kthej lëndë mësimore i kthej në proces kreativ, atraktiv, që është lidhet me njerin, se më besoj që mësimi nuk bëhet në formë klasike, mo, nuk po funksionon, vëmendjen e kena shumë të shkurt për mu ule me dëgju dikon këto në ditën 8 orë të ligjeru, ato këtu naj pyetje, mm -hmm. bëjmë interaktiv. Në fund, kryesisht. Jo, kum bo do pyetje, po unë e kom qëllimin ku më të çu ty. E ka njerë procesi mësimor është shumë ma njerëzor, që atë s'paku që atë proces që shumë e udhëheqim me trajnerat e mi, e shohim që është energjia, që është njerëz që kanë ata nevojë dhe na përshtatemi në bazë të nevojës njerëzore, se për ndryshe hupim vëmendjen tash hin telefona dhe u kry. E kështu që në New York 2 vjet përveç përvojës jetësore aty që kom pas me procese zhvillimore dhe kom punu edhe si trajner në burgje për këta problem, për këta burgosnit, këta të rit. pak ma problematik që janë, juvenile youth, po edhe kum punu në si organizatat ndryshme atje. E që e përvoj New York më ka zhvillu kështu ekstra, e një farë mënyrë kum pas shumë përvoj si trajner, ja gati 15 vjet, mas një kur më shku në New York kum mësu edhe aspektin teorik, edhe më isha me bo lidhjen. E më ka ardhur shumë mirë që i kum studiu masterin në shumë me vonesë, një 33 vjet. Zakonisht njerëzit e kryjnë bachelorin me nërë master. Po nuk është vonë, veç të na në Kosovë është ajo. Po flas në atë mënyrën klasike që e bojnë njerëz, më nërë një vjet dy, më nërë master, po masteri më e kry mas 10 vjetë e përvoj pune është tjetër sen. Kisha referenca unë të jetës personale, çka kum bo, çka kum gabu, çka kum mujt me bo ma mirë edhe ka funksionu shumë mirë edhe erdha në Kosovë tani wrapped up, hajde po krijoj diçka çka me bo, tu e pa nevojën e bizneseve dhe organizatave që kishin sfida me zhvillimin e kulturës punonjësve, të kulturës kompanisë, e tani filloj theta kështu, dal nga dal, copa copa. Teta, mbledhëm. Teta erdhi mas pandemisë edhe për me pru një qasje krejt ma ndryshe. Që shken ato ajo iniciativa për me marrë tetan edhe ai kalimi prej një artisti në një biznesmen. O, hala kom sfida une. A din, hala s'kom vendos qa po bon kur të rritëm, po jam të u zhvillu si biznesmen, kuptohet. Kum pas edhe biznese ma herët, kum bo casting për reklama. Mas nej, kum pas edhe produksion, edhe producent për filma, dhe më kum, me një fjalë kum organizu shqiptar, që është boll sfidë në vete, edhe procese tjera, kum udhëheq edhe podcast e gjona, kum pas një biznes produksionit ashtu, po mas një e pash që trajnimet janë që aty ku mu flen organizmi, ku nina ma confident, edhe ja nisi theta në pandemi. Na shkuni pandemia pak si që edhe keni drejtur vetë. Ja nisë me po të rëndësishme, sa është e rëndësishme shëndeti mendor dhe sa është e rëndësishëm socializimi, njerëz me zveti, na jena shqiptar, kena nevojë me dalë me pi kafe, ka 3-4 herë në ditë me njerëz, për ndryshe më njerë na ka panika. Do depresioni e ndryshme. Po kuptohet, na jena qenie sociale, s'mundna me nejt pa njëri tjetrin, po na në Ballkan sidomos jena ekstra sociale. Atje mund nashta dikun shtetet veriore pak më nalt se Ballkani. Po, ata janë pak më të ftohtë, na shumë më dashtën, për shembull, nëse nuk i merr shqiptari 7-8 përqafime në ditë, më njëherë bjen depresion. Po, ajo është edhe me shkencë, 8 përqafime në ditë. Minimum. Po. Kështu që erdhëm na me thetën dhe i shtum do përqafime këto trajnime tona. Edhe i shtum do metoda pak ma interesante edhe i hekëm tavolinat. Sa një kryesor tavolinat me hjek, se në farë mënyrë njerëz tani ishin nuk ishin Barriera. Unë shef, s'ka më barriera. U hekëm barrierat fizike, e bënëm rrethin, e hekëm projektorin, se kur vike projektorin trajnime, u duke me nal dritën. Projektori. Kur vjen drita, bjen energjia, njerëz ja vin pak, ja nisin pak me flajt. Plus trajneri aty të ligjeru, si këshyr ta fort sy, e këshyra nena. Ka një herë i këshyr participant, vendëm e ka një mirë, ej, koncentroni, telefonin! E poshtë që kjo formë s'po funksionon, e kum pa edhe ma herët, e njerëzit u kënaqeshin mas shumë edhe mësojshin mas shumë kur dalshin pauzat kafes. 15 minuta në kafe, të pi kafe, të fol me njërin tjetrin për problemet e punës e kësi sene. Mu më do kishë që ajo është pjesa më e mirë e trajnimit. Që ato 15 minutë që në mëngjes edhe mas dite, mu do kishin shumë ma produktive. Se na doj shumë e nipe i përvojave të njerëzve, njerëz banën përvojë në Kosovë. Banëm që sa vjet mas luftës, ka njerëz eksperta, s'ka nevojë me pru trajnerin këtu pej New Yorkut me na trajnu, për veç për çdo punë shumë specifike, po për punë që na veç i dim, që i kena përvojë, na mund na veç me shkëmby përvoja. Njorin e kena këtu, tash veç duhet me marrë për njëri tjetrit. E që ajo ke një metodologji që isha tu e zhvillu me thetën, me trajnerat e thetës, edhe kena pas si rregull në trajnimet tona, trajneri mos me fol ma shumë se një 3-4 minuta gjatë thënë trajnimit. Mm -hmm. me bo pyetje, me nxit. Edhe milion mes veti. Ata mes veti folin, krijon grupe, a, gjithçka del aty. Mm -hmm. Apo dhe ka tash sfidat e veta kjo interaksioni se njerëz që mësu, po veç fillimin ai i krijojmë një farë atmosfere që është e sigurt, e rehatshme edhe hajde pi folëm për gjanat që na mundojnë për një me. Mm -hmm. Jo që trajneri ka menu në shtëpi edhe tash pja thot juve, po çka janë problemet, tash me metodologji të ndryshme, forma të ndryshme, aktivitete të ndryshme, po nxjerrin senet. Do të me fol për problemet tona. Mm -hmm. Një libër Good to Great është shumë libër i mirë, një kanë dy sene kryesore qysh kanë kalu bizneset prej biznesit të mirë në super të mirë. Mm -hmm. Si mendon që munden me kalu? Po, qysh e kam po prej hulumtimit, janë dy sene kryesore, është besimi, stërbesimi. Në një gjo kena me mrri. Na si biznes kena me mrri qëllimin tonë. Mm -hmm. Amo me qenë besimi i smut krejt. Kena me besu, be besojmë. Qysh e mrrin atë besim tash zakonisht ndikohen prej kulturës që e krijon. Besimi i plot që kena me mrri edhe me diskutu problemet. Mm -hmm. Kurgjë mos me lanë nër tepe. Me qenë të hapun. Komplet hapun. Do biznese në pas hulumtimet e kanë bërë shumë, kanë agresiv njëri me tjetrin, mm -hmm. po ti kështu, ja kështu, mm -hmm. ka ndodhur kështu, mm -hmm. do i kanë shumë ma qetë, mm -hmm. po që ato biznese kanë, që kanë katapultu, janë ato që i kanë pas të dyja, do të mi thonë. E na një kohë patëm zhvillu një program, quajtun Pink Elephant, mm -hmm. e vnojshëm një tepi në dhomë, edhe shtishëm stafin me shkru gjanat, që na mundojnë, shtishëm në tepi, mas ne i lexojshëm. Mm -hmm. Amo do të më thonë këtë gjanat, për ndryshe s'mujna me ecë përpara. Edhe akumulon edhe mandej shpërthejnë momentet kur nuk duhet. Këtë probleme tani dalin tani o thejta. E pash në bazë të Blenda mi dërgoja disa feedback që i keni pas nga kompani të ndryshme, të cilët kanë raportu që është ul ajo ndjenja e raskapitjes, e lodhjes në punë. Cilat janë kanë që ato metodat përveç asaj me tepihin që njerëzit me u liru për krejt asaj që ka i karakterizojnë çdo ditë në punë? Por, me anë theta zakonisht vetëm sen, po m'doket pak shumë sene ma ndryshe, po e, ja kujtojmë njerëzve që e keni edhe trupin. Mm -hmm. Se na veç me mendje jena, mm -hmm. shumicën e kohës jena në kry. Mm -hmm. Jetojmë as shumë ti brenda trunit tonë. E tash na kuptohet, i sfidojmë edhe e, unë i daj sikur në tre nivele, i kam Theta i ka 15 trajnera, mm -hmm. edhe në nivele ndryshme, niveli 1, 2, 3. Mm -hmm. Niveli 1, unë e quaj ata trajnera që krijojnë atmosferën e sigurt. Lujnë lojna kreative, çohen njerëz fizike, mm -hmm. aktivitete qeshin shumë, mm -hmm. knaqen, njën sigurt edhe tash janë të gatshëm me u thellu. Mm -hmm. Po u thellohen në aspektin kognitiv. Tash kena me bo pyetje sfiduse. Vjen trajnera, grupi tjetër i trajnera, që në grupi 2, që ta sfidojnë me pyetje ndryshme, qesin sfida ndryshme dhe na tash hina diskutime të thella, jo kështu po ashtu, i qesim situata ndryshme, bile edhe lëvizin me trup, pajtohesh, nuk pajtohesh, ki mendime kështu. Kena aktivitete që janë nivelit kognitiv, mas nej e treta, niveli i tretë ma i thelli, shkojmë ka shpirti pak, shkojmë mm -hmm. te shpirti, te zemra, mm -hmm. te mirëqenia vetanake. Edhe njerëz që aty kalojnë do procese të rehabilitimit, Njerëz kanë shumë sene që ju kanë akumulu, mm -hmm. stresin punë, stresin shpi, stresin jetë, problemet, gjanat e pathona, sidomos, mm -hmm. ka një herë menaxherat e vështirë nuk i lojnë mm -hmm. ata me u shpreh, po ka një herë ata vetë kanë probleme, nashta nuk kanë aftësi, s'din qysh me i zgjedh. Mm -hmm. Pasiguria. E, probleme të ndryshme, edhe ato masnej zakonisht fillojnë kur nuk jenë sinkron mendja, zemra edhe trupi, edhe që aty vim, zakonisht vin psikologët, vin meditatorët, mm -hmm. jogistat, edhe him pak ma ka shpirti, dhe bon qëto tri nivele. Edhe varet tash për nevojave të kompanisë, zakonisht mm -hmm. fillojmë na me senet lehta. Mm -hmm. Shkojmë team building dhe na ju theta veç. Që mu ndi rahat. E mu ndi rahat njerëz safe. Mm -hmm. Mas ne shkojnë ato propozu programe që janë më thella, mm -hmm. e këto më thella janë tani mas ne më afatgjate. Uh, Lul, mbas këtyne trajnimeve të vazhdueshme që keni bë, uh, Çka mendon që është problemi kryesor që kanë uh, ndërveprimet e njerëzve në punë sot? Hmm. Kështë kejtë. Kena shumë, uh, shumë sfida, diçka që muj me gjetë që është në paralele. Që ka qenë ma e theksueshmja ndoshta. Unë e që tash, s'paku interesi jem, fokusi jem është te stilet e udhëheqjes, mm -hmm. menaxherat, mm -hmm. udhëheqësit. Mm -hmm. uh, kultura vendoset prej pronarit. Mm -hmm. Fillon prej nalt edhe vazhd, vazhd, mas ne e sheti knej te, te punëtorët e frontit, mm -hmm. që mirren me klienta, që mirren me shërbime. Që edhe që aty e sheh. Që tu trajtoj punonjësit tu sikur klient, sepse ata do t'i trajtojnë mandej klientët tu shumë mirë. Edhe gjithmonë fillon gjithmonë prej fillon prej nalt. Neve shpesh në firmë tona po punon me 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 punëtorët e mi mm -hmm. se uh, kena sfida. Që është në rregull. Unë filloj prej poshtë. Uh -huh. Po, dëshira eme është, aty po fillojmë prej nalt. Mm -hmm. Po ka herë me fillu prej nalt dhamin, se do të më qitë vërtetat. Mm -hmm. Edhe ka herë, jo ka herë, tonë kohën, shumë shpesh, njerëz dojnë me i ndëgju të vërtetat, se ego s'lejon, mm -hmm. e sfidat kryesore, jo veç në Kosovë, po gjithka janë te liderët. Uh, te menaxhimi. E, menaxhimi, se ata nuk dojnë me u ballafaqu me problemet e veta, i kanë një metodë që la, cila po funksionon, mm -hmm. po kena profit, po kena këto, mm -hmm. edhe që kjo po funksionon, mos e prish. Mm -hmm. është Një prej aftësive kryesore është rezilienca, me qenë i përshtatshëm, me qenë komod me ndryshimin. Pajtona. Është problem me qenë komod me ndryshimin, po sa ma komod që mundesh. Se senet me ndryshu, tash gjonat po vinë, AI po ka ardhë, edhe senet po Normaliteti ndryshojnë. është i mërzitshëm. Po, e, normal. Është llogoja Normal, boring. Po edhe gjeneratat kanë ndryshu. Tash Gen Z-ja ka ardhë, edhe menaxherat po me metodat e vjetra nuk po funksionojnë me këta, sa ai thot qysh, jo, po më je keq, e lën punën. Edhe format e vjetra nuk funksionojnë, kështu që na me qenë përshtatshëm, me qenë të ushtrum për me u adaptu. E një vetëm sen që kisha punu me liderat e sotëm, me mbledh menaxherat është resilience, me u përshtat me ndryshimet. Po no, jo me punu me u përshtat me ndryshimet, veç me dalë me fol për ndryshimet. Po çka bëjmë në Për trajnime? qasjen ndaj ndryshimeve. Po, unë i ju jap një detyrë menaxherave zakonisht, grupe ndryshme dhe ata lidhen emocionalisht me një sen. Krijojnë diçka ose një copë skenë teatrale ose ndërtojnë një farsani fizik ose diçka, po ata lidhen, një japin emrin, lidhen mas një thonë, unë vjen shumë keq, po ta kom harru mi thonë që kjo tash ndryshon, grupi juve keni me kriju këto, jo ato, ja ndroj komplet ja ngrehu tepihun. Fup, edhe ata nalen edhe i shoh fytyrë, edhe që aty unë e shoh cili e përballon ndryshimin më lehtë. Do frustrohen, do thojnë nuk kanë rregull çto do bëhen pak më agresiv, thonë nuk kanë rregull, shka na vesa e bën, ma ne knej, do thojnë keshin, do as edhe ne e shohim që aty cili pe liderëve Ku duhet ma menaxherëve shumë punë. janë të gatshëm, po ka nevojë për ekstra. Edhe më vjen shumë keq edhe jam ndryshoj prap. Tani ata e nisin më shnu, tani unë prap jam ndryshoj. Ata frustrohen krejt, mas ne them, okay, mirë, u kry. Edhe ka që nuk është detyra na me ndërtu diçka. Detyra është qysh pe përballojmë që të ndryshim dhe çka kena pësu emocionalisht edhe pse. Mas ne ulëm në rreth. Unë kam qenë mi gjunë sfida, mi kthy në rreth edhe me diskutu. Mas ne ata folin, thonë valla po unë jam frustruar, kum pas qit sen, po pas qit sen. Këtë që na vyn neve si lider, këtë në të raste si menaxher, është me u vedisu, qysh unë reagoj ndaj situatave Me ndryshme. pranu gabimin, me pranu kur jemi gabim, qasjen tonë gabim, me ndryshu. Shumë e vështirë. Nashta çdo tu mundu çdo ditë me ndryshu diçka, bëjmë ndryshim atë madh. Po ka njerë shohim ndryshimin si për një herë edhe s'ja nisim hiç. E, po, e kështë thot, jo, e mirë, mirë je. Po, të ndryshimet të graduale, të vogla, po kom qef me i qitë, na, unë e them na këtë kry, me po, bum vetën edhe me vetë reflektu. S'kam nevojë me dalë me thonë ti ki nevojë kështu, ti ki nevojë kështu, a e sheh vetën. ma but. E sheh vetën në lojë, në formë, në aktivitet. Edhe ka potencial mas ne me ndryshu. Arti gjithë na jep që ato mesazhe tërthorazi edhe na kthjell, qoftë kur lexojmë libra, qoftë kur e shohim një shfaqje. E një autor ka thënë librat që bota i konsideron turpshëm janë libra që botës ja shfaqin turpin e vet. Edhe e njëjta është edhe me lojën që ju e bëni. Lul, ju kohën e fundit e krijuat edhe një stand-up komedi shumë të suksesshme këtu në Kosovë, edhe kemi pas nderin me qenë edhe përkras mik i humorit tuaj. Kur e lexova historinë e daljes tënde në skenë në një moment goxha të sikletshëm, ka qenë krejt e ndryshme prej kësaj që ke herën e kalume. A më tregon pak edhe për që ato sfidat e tua të daljes parë në skenë, edhe sa është vështirë me shti njerëzit me qesh? Sërë, nëse e don këtë punë edhe një është mirë kështu njerëz me kesh, gjinesh. Edhe është pak e lindun, mas nej zhvillohet. Po në qatë postimin që e kum bo, u konë që e sfida që e kum pas si aktor është pak më e lehtë se ti e ki kolegun edhe aktorin njëri me tjetrin. Nxjerrin njëri tjetrin. Nxirremi. Pak drita, pak skena. Po, ama kur je në stand-up, ti ke me dalë, pam, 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 edhe kanë me kesh, nëse nuk keshin, ke dështu. Është shumë direkte, edhe mu për që ta më pëlqen se është një prej sfidave më të mëdha të komedisë. Po nuk i shkon çaq e vështirë sa e kum bo në vetes në kry. Shumicën e sfidave ja bojna më e madhe është në kokën tonë. Shumë më e lehtë i shkon. Kemi dalë me kallzu tregimet që ty dokën funny që të ka ndodhur ty. Zakonisht janë reale, jo me dalë me kallzu vica, me kallzu problemet tua. Edhe pak në stand-up komedi, të me kon pak një ekspozum ndaj problemeve tua, me qenë ma i hapun, se sa njerëz të zakonshëm, se njerëz të zakonshëm nuk i kallzojnë para publikut ton problemet që i kanë. E ti mshefin do sene, e kur ti i tregon që ato, Njerëzit ata ndihen pjesë, E, është një se farë ata i katarse ato që lirohen, oh, po edhe une, edhe e ndjen një farë, edhe unë i kom që ato dhe është një farë lloj ndjenje që krijohet aty edhe nëse e bën funny, keshin njerëz. E kjo festivali për me u kon sfidë në fillim, se a pe bojmë ajo, edhe po e kom unë krone djathë Blenda Hoda, ajo është këtë trend. Pe bojmë, u kry, bam, bam, ajo është ekzekutiv, ajo i gra. E unë analizoj, thëm, më, menoj, anej knej, ajo i gra, edhe veç më ka thirrë një ditë, Alir, pe bojmë stand-upin u kry. Cap, cap, edhe shku ja nisi organizoj senat, pam, pam, pam. Veç tash kena me bo Ti një... veç ki me ardhë. Po, ti je tha aty, stand-uper edhe shuj. Tash pe bojna një të vogël zyre, një kësi mini, po ushtroj material me këshyrë që apo na dhez për kështu kur dalim skenë të madhe, pe bojna një 4-50 vet aty, e bojna një mini, edhe organizu më një herë. Edhe kum vrejt e lidert e mirë, kua kur ti mendon që një ide është e mirë, edhe kur e ekzekuton, do të me sa ma e shkurt ma mirë. Se e mendon ma gjatë. Je, s'bën shumë me stër analizu se mas nej nuk e bën kur. E ka një herë me i gra pak ma shpejt, menon sa ki me nevojë edhe u kry, edhe tash ki me ekzekutu. S'ka me linger se senet mësohen masi ti bën. Cilat janë gabimet nështë që i bojnë njerëzit mas shumë ti kur dalin skenë, me që keni edhe shumë trajnime për të folurit në publik, profesionist shumë të mirë, po që e kanë sfidë mi komuniku mendimet e tyne. Pa, ja, po, frika është kryesorja, njerë, na ke dina me fol. Kur t'jena me shoqni, me njerëz që i beson, që i e shlirë, që ti interesant, fol ma shlirë, po frika që po gjykohesh prej publikut, edhe është reale se ti gjykohesh prej tyne, ki me dalë me u gjyku. Qatë frikë, në vend se për shembull me qujt frikë, vetëm i transformim që mundet me bo njeri, me mujt me ndru fjalën me frikë edhe me qujt më ka kap entuziazmi. Vend frikës, se trunit kur thu kam frikë, po kam frikë, po tutna, po tutna, ti për me jetu e kriju një ndjenjë negative është tuta. E në vend që me thonë, po tutna, thuj, kuku, jam shumë entuziast, jam dyqysh, jam dhejës, jam entuziast. Edhe në transformohet trunin tonë që ti je entuziast, edhe po del me fole. Po çfarë do fjale termi tjetër që është pozitiv, që të vynë ty veç me transformu. Edhe që ajo është kogja një fillim i mirë kur del në skenë. Mas ne ka teknika, e qysh mënyra, intonacioni, e qysh flet. Po i kom po njerëz që me dy sesione, me një sesion, janë transformu edhe kanë ardhur mas ne të unë, më thonë, o lolo, kuku, o s'qa kisha je, ko që shumë shlirua, jem knaq. Se kërkush nuk na mëson që me dalë me fol skenë, s'ka, në aktrim, veç aktorët e mësojnë, artista që dalin skenë, muzicient, ata të mësojnë qysh me këndu, po është prezentim skenik, po është shumë e rrallë kjo si mësim, nuk kena shkolla për të rritun. E, na qatë punë për bujna, thejta, jena shkollë për të rritun, me aktivitete që tingëllojnë, duken pak si të fëmijëve, po janë thella. Na, kret jemi fëmijë. Jena. A ka shumë të interesum që e dojnë mi thy këto barrierat e daljes në skenë? Se unë kom po edhe mësues edhe profesor shumë të mirë, po që nuk din me transmetu mirë qatë mësimin tek të rinjt. Sa do të me ndryshu na edhe mënyrën që e përqoj mesazhin edhe mënyrën e mësimit. Një mënyrë që është shumë urgjente që tash edhe për Ministrinë e Arsimit është me shti teatrin në shkollat mesme. Urgjent. Po flas teatrin në shkollat mesme edhe me qenë me pas trajnime për aktorët. Ka shumë aktorë që kanë kry fakultetin e arteve edhe nuk janë të angazhuar kërka hiç. Ta mund me u bë mësuesa të gjeneratave të ardhshme, edhe kur e ki aktrimin si landë obligative, që e ki muzikën, artin figurativ, aty mund me transformu shumë fëmijë. Se me dal me fol para njerëzve, kejt kena me fol. Ti nuk ki me dal veç me fol para 100 veta, ti ki me fol edhe për ditëlindjen tane, ki me dal me fol në kafeq, ki me dal me fol me njerëz, komunikimi me njerëz është shumë i rëndësishëm. E teatri është një formë shumë e mirë për me u shliru kur flet para publikut, për me dal para njerëzve me fol. E që kjo mungon, urgjente është që kjo. Mas ne aty mund është me mësu shumë herët që mos me prit sa ti bën 40 vjet, je pronari i kompanisë dhe tash kemi dalë me prezentu për vitin e ri të arriturat e sukseset. Edhe dridhet goja edhe ata thonë çka ka ky? Ati je profesionist, fantastik në biznes. Po kur del aty, ata thonë katastrofë, çka po bën shefi që qytret kazoni. S'po ka javë me kry punë. Ku çka ka shi? Që mirë është me janis se kur s'është vonë trajnimet, po ka të interesuar, shko shumë. Lul, po flasim vazhdimisht edhe për këto aftësitë e buta, edhe sidomos janë trajnimet, mundohemi mi përfshi edhe të sot në kohën e AI-t, po janë ma të rëndësishme se kur. Cilat aftësi mendon që janë sot ma të rëndësishme që duhet me i pas secili punonjës? Adaptimi. Për mena më herët, që tash e vetmja që po mbjen mend, që tash se ka shumë aftësi që duhet me pas parasysh, komunikimin, është kreativiteti. Po adaptimi në situatë, edhe komunikimi me njerëz tjerë. Efektiv. Po dhe qysh kemi a transmetu ti një sen për me bind dikon, me dëgju idetë e tua dhe me i marr ata njerëz me veti, me ditë me komuniku. Me njerëz, qëto aftësit njerëzore, mm -hmm. përgjithësi, po unë e pe shoh që me AI është adaptimi është kryesor, se duhet me u përshtat, mm -hmm. unë e shoh, na punojmë me shumë njerëz që kanë punu me të njëjtën kompani që 10-15 vjet. Mm -hmm. Edhe shumë vështirë me transformu grupet që janë që një kohë gjatë se e mrrin një farë komforti, një farë rahatie dhe e kuptoj atë sen dhe unë e kom pjesë ku nina rahatës e kom pak ma vështirë me ndryshu. Po e di kur jam rahatu shumë, mm -hmm. më tham, ok, tash duhet me, mm -hmm. duhet me u zhvillu. Po kjo këtë varet çfarë me mindseti ki, mm -hmm. e ki mindsetin që po don me u zhvillu, apo don me stagnu, dhe s'po du me i gjyku njerëz që dojnë me mbet që aty. Mm -hmm. Po nëse i ki njerëz në biznes që janë kanë stagnu dhe s'dojnë me u zhvillu, edhe kompania ka me met që aty. Mm -hmm. Është me qenë i gatshëm me u adaptu. Qysh munden shefat, ndonjëherë ka njerëz të cilët punojnë 20 vjet në kompani, edhe janë shumë të adaptuar, po në anën tjetër janë edhe të lidhur emocionalisht. Qysh munden shefat me i zgju pak që ta prej zonës të rahatisë, pa i lëndu në anën tjetër. Që në trajnime për bojmë që atë sen me lojna, me aktivitete, amo duhet hap pas hapi si kafe sheqer. S'bën me shku njerëz. Unë në fillim vetë kum bo gabime si fillestar në theta, e gjujsha për plasha ide stafit, për mu ishin të realizueshme. Ata ju doke sikur spaceship, bile e pa ta bo nofkën që e luli me ide të tija jashtë toksore. Edhe dikur e nala vetën se e gjujsha shumë ide dhe ja nisën stafi mu djeg. Ata kishin entuziazëm, stili jem i udhëheqjes është ma shumë nashta në aspektin transformational, që i ka anët pozitive, negative, po duhet me i dhonë ndryshimet e vogla, nashta me prezentu një ndryshim shumë të vogël në fillim, edhe me po që shpe përballojnë, kur të bjen me një ide si CEO, thu po du me transformu kompaninë me bo qëtë sen, nuk mund është mu qu këtë për me njëherë. Po një sen e të vogla ka dale, thu, ja prezenton një ide të vogël, një sen në biznes që mund me ndryshu. Shumë e vogël, e ata bojnë, oh, pak këto në fillim edhe në vështirë, edhe inkurajon, po do të menaxherat me u pregadit, ata që e transmetojnë lajm, nëse është kompani korporate dhe ka nivele të ndryshme, CEO flet me menaxherat. Edhe menaxherat sidomos do të me qenë që ata që janë që adaptohen. Nëse ata adaptohen, mas edhe stafi adaptohen. Po duhet me qenë pregaditun. Na një kohë i kena pregadit do trajnime që ishin me mendu jashtë kutis, edhe kombinojsha psikolog, njeri kreativ, do më piktor, edhe ka qenë një djalë edhe një terap, kësi jogiste për meditim. Se u dëfke për me një mu dikujt me u transformu është me e shkund emocionalisht, me a hjek sigurinë, unë e nina sigurt që të ka rikë që tu se po du me nejt. Tash më thonë, çu, veç më thonë, çu dalim, hajde unë e ti pi ndrojmë qëtash venët. Të sa e shtirë na vjen, komplet na ndron muhabeti, thëmë çka ka bëhet. Për më 10 vjet që të ka rikë. Edhe sa e vështirë është. Edhe vjen shefit se o thotë çu ndroni karrikat. Uf, ka dal. Kështu çka i vyn ti stafin në fillim i thu veç ndrone pak. Ka janë ma qështu. Dil pak. Hajde pak ma qikne. Ka dal, ka dal edhe atyne që ndikojnë te stafi, ja thu ndrone pak. So shko gentle, ka dal, ka dal edhe tu po, mas ne eshe transformimin, po duhet me ja fillu. Urgjent duhet me ja fillu transformimin. Më pëlqen shumë kjo, e keni pas edhe një pikpamje shumë të mirë kur e dorëzojnë pozitën dal nga dal, që shumë bë që ai dorëzimi sa më i lehtë. Sa... Po, e kom pas prej vetës, e kom nis prej vetës, unë i shoh problemet te vetja, definitivisht unë kam jam të punu me vetën work in progress sa dush. Edhe që do me okay. secili. Po, dhe kur është nuk jemi produkt i krym. Jo, mos fare. Ja, ta mo, ta si të krym, mo qa, ta nuk kem rri nalt, e lidh ma ato nalt. Edhe e pashën e vetën dhe isha, okay, kur është koha me i dorëzu disa përgjegjësi. Edhe e kom gjetë një foto të që ula me një karrik shumë të vogël. Kur është karrika shumë e vogël për ty, kur s'o ka të nxenë mua. Kur që i bjen ti ke stagnu, nuk je tu ecë të nalt, por një farë mënyrë, përveç që ti si je tu ngrit si person, ti nuk je tu i lanë në mundësi dhe tjerëve me ardhë në pozitën tane, me u ngrit. Edhe komplet procesi ka stagnu. Qoftë hierarkik, në varë çfarë hierarkie ki në kompani, po ka stagnu. Edhe shumë e vështirë për njerëz me dale, prapë është e rahatia, me lëshu diçka, me dorëzu, se edhe në anë njerëzimi gjithmonë kena mësu dikën, e këna hajta zhvillo ti, unë po quna, po është e vështirë me u dorëzu, se është me dorëzu për dikën me dorëzu pozitën është si vdekje. Është po vdesur. Këtë identitetin e lidhën me atë pozitë, e nuk është mirë. Edhe është vështirë për lider edhe ata duhet me kadal kadale me u transformu në farë mënyrë është si penzionim. Me dorëzu është ta vetë me lanë tjerët. Është mirë më largu prej skenës ku ka ala duartrokitje. Pikërisht kjo është më e mira. Mos me prit kur shuan ato. Luli e pash që i kushtoni shumë rëndësi e përmendet edhe Blendën, Arionin. Sa është e rëndësishme përkrahja e miqve në rrugëtimin tonë? Kesh të thonë fjalën kruciale. E ka nisë, na ka prish gjuha. Pa, jo, pa qore, pa përkrahje s'ka shans. Nuk muna mu zhvillu vetë, me u tranu, unë e kum provu, mm -hmm. në provu vetë. Edhe mu më ka ndihmu, unë e kum pas uh, business partner Besnik Lekën. Mm -hmm. uh, Besnik më pas shok shumë ngusht, edhe ai më ka përkrah mm -hmm. përgjatë tanë jetës. Uh, unë e Besnik Leka, e kum pas Erinën, Erina Arlati, mm -hmm. ajo kanë sharp, zgjidk. Ajo marrë ka numrat, Besniku kanë ka, ka shpirti, ka majt njerëz. Unë jam kam obsessed me ide. Masnej ata kanë vazhdu, kanë bo punë tjera, po Masnej ka ardhë Blenda, mm -hmm. Blenda Hoda, ajo është shpat. Edhe e ka plotësu një aspekt temin që mungan. Si lider na i kena shumë anë, që me thonë blind spots, nuk e shohim një pjesë tona, edhe nëse i shohim, po prapë e dim që aty kena mangësi dhe na vyn dikush me na përkrah, kështu që kur ka ardhë Blenda, i na dalë tjetër nivel, se ka qenë shumë e shpejt në vendimmarrje edhe vazhdon me qenë. Mm -hmm. Shumë agjile. E sheh situatën, vepron edhe u kry edhe është, është na i thojna shpat. Edhe mas një tash na ka ardhë edhe kështu në staf, na jena staf i vogël, 5 veta, jena një dizajner i jashtëm, 4 kështu kur, na ka ardhë edhe, edhe Elsa, ajo është shumë super organizume, kur gjithë s'harron. Edhe Roni më në fund, Roni është e, trajneri jonë, Roni e dojnë krejt. Krejt klientat, krejt njerëz që rrinë me të është njeri me energjinë ma pozitive që kom taku najherë. Dje e provoj edhe me bo stand-up, e bani me të parën. Njeri i lindun talent. Edhe na ka ardhë në zyre, e ka një, e, të më e ka, e ka përmisu energjinë, unë e kisha qelë një pozit në kompanit njerëzve me thonë, ose 50% të rrogës me a dhonë për energjizus, e bjen energjinë e mirë. Se na kur t'i hapëm pozitat dhe shkrujmë qa ki me kry detyra. Po që kjo Ndjenja që ta bjen një njeri në zyre, e është njeri që është funny, që e gjallë venin e mon pozitiv, kur në mungon ai, ne e vrejmë çka po mungon. Ai njeri ka edhe s'ka nevojë me kry detyra heq, ai veç detyrën kryesore ka ardhur me na me na nreq atmosferën. Edhe unë ato me mujt i kisha unë rrën ti veç energjizu zemra jem. Ai kryen shumë punë, shumë i gjallë, po energjinë që e bjen, Kejt, kejt, veç për që ato e kisha paku, thonë, ti veç për që punë e ki. Bring us positive energy, edhe ai e bën trajnime që ato, janë njerëz të obsesionum mas tina, fantastik. Është mirë edhe shefat me shti aneks kontrat, me i vlerësu ma shumë njerëzit që mbajnë energjinë pozitive. E, shumë është, është çelës ajo, s'ka nevojë për thejtën heq, kur e kini qasi njeri, ta manë energjinë, Okej, ka nevojë për thejtën, mos të ngutmi, se do të me punu, ka shumë punë të thella që i bojmë na. Është ta thejta me i trajnu që ata njerëzit që me majtë energjinë e mirë në punë. Unë unë e vrej që ata njerëz që janë shumë energji kur vinë theta ata lulëzojnë edhe e shoh që i ndihmojnë edhe trajnerave aty me majtë qatë energji. Dhe janë fantastike edhe i ndihmojnë edhe grupit. Po unë theta u krijum mbas nevojave që i kanë ofru bizneset. No, që tu po ka nevojë, që tu po ka nevojë edhe kum kriju trajnerat. Ju që shpesh e kom dëgju që shumë njerëz thonë që nuk është mirë me i përzi miqësitë me partneritet në biznes ose në punë. Qysh e sheh ti këtë aspekt? Sepse disa miqësi edhe nuk kanë përfundu mirë, është ndryshe në shoqëni, është ndryshe Ja, ma. Apo ti e sheh ma ndryshe? Varet çfarë miqësi ki, ti nëse i ki asi shokë që gjithmonë e keni diçka për të thënë, por nuk e thoni, atëherë qasi miqësie s'ka çka të vynë as miqësia, mm -hmm. se ti i ki sene që kemi thonë, po s'un pja thu, mm -hmm. se po të vjen rënë. Mm -hmm. Nuk është miqësia, ajo është si gjysë miqësie. Mm -hmm. Uh, tash secili e ka metodën e vetë qysh funksionon, do njerëz dojnë me u distancu, po pe natyrës tem, unë e di që që ato dy sene të rëndësishme që i përmena duhet mi thonë këtë që i kena, mm -hmm. edhe me besu deri në fund. Tani marrëdhëniet na qysh i vendosëm, vendosëm qysh po qysh po është organike ajo, dhe zhvillohet. Me dikon pak më afërt, me dikon pak më asi, e përshtatesh si një jetë reale, mm -hmm. se e ki koleg ti tash duhet mu përshtat. Po jo, pa pas për mu pa pas një copë miqësi aty qysh na po dojna me kriju diçka shumë madhështore të madhe, mm. po na nuk jena veç jena veç kolegë. konsiderat a, a heq për njëri tjetër. A mendon që e pyetja e fundit edhe po e përfundoj, a mendon që humori na ndihmon me kriju raporte më të mira? Unë besoj shumë te kjo që humori lidh njerëzit më shumë. Po po. Qysh jo? Si mos të kesh pa, kur të kesh, ti ndihesh i sigurt. Mm -hmm, mm -hmm. Se është e kundërta e frikës. Mm -hmm. Edhe ajo super ndihmon me u ni sigurt. Po me u ni sigurt gjithashtu të ndihmon kur e din që dikush ta thot të vërtetën. Mm -hmm. S'po më shef kurgjë. So që hajde Prishtina që të dyja. E, e humori edhe e vërteta. Ka shumë tjera, për të dyja të i mojna. Pjesë të rëndësishme. Faleminderit Luli shumë, shpresoj që humori dhe vërteta kanë me na shoqëru në 2026 e na mezi po presim ju pas edhe në Power to HR, ka me qenë një ngjarje shumë e madhe që kemi me qenë bashkë edhe këtë vit si nga fillimi. Jam shumë entuziast për Power to HR me dalë skin, edhe me udhëheq një punëtori aty me sa e di, me do trajnera, s'di, jena tu menu, e kështu jena tu menu diçka kreative, po me që po flasim për të vërtetën, unë sot u knaqa edhe faleminderit për ftesën. Më gëzofshi.